Cecăne, cheuștri, cu caplis și plin. Și plin. Ne plin. Să bar creci și torti cioi ne com. Păc noi himnin comtor. Răfla murită păr bașcuar. Menje dășir dhe një celim. Nade se se na ortu. Da, asta, bravo. Masa se jam për gjum i më kapi truni, më kapi. As asni është gjum si kam rënë 24 orëve. Edhe ne mi për gjum do të. E dal. Sonina mirë. Ba, anëre. Anëre. Bravo. Bravo. Vë çel njerë, hajt. Hajt, njerë, hajt. Hajt. Bravo, bravo. E që të thonë kërpuk. Bravo. Bravo. Te e zërë të bohë mirë. Bravo. Jo. Uuu, bravo. Jo, më shëta nga su të manu i sabur. Pa, lavë. Bravo. Vë që rruje po ilë, shtu jep zërë. Këmë bo? O, kri. Zë batën burri dhe. Që në zë jo? Vë që a jini që jep një përgjigjet e baba. Po. A i një që i përgjigjini? Në regull, shka. Jam pa gjumë, do t'i tham, nuk më punoj e sëte që ka që. Në regull, shka. Falem dreza në të papë. Tha që im hajsune dhe. Dhe që ule mos mirë na me babën. A? Nuk mirë na unë mo me babën, ju kini mu mirë me ta. Ju kini mi dalë për balë për flamurë. Unë së shpuna se s'kam lejtë, nuk është puna se nuk e kam bo. Që 24 orë jam pa gjumë. Që 24 orë. Shkofli Ja, the pa shkemi flet, që është të mazon e vend, shka lujshin budollën për porë. Që dil të albjusi ti? Jo, s'dal të albjusi, ti dil të albjusi. Ha, dhe ullu. S'dal jo, se do mbusha dhe ata aty që ishte një aty. Ja, s'ka për shumë. Po, bjerë. Si jam të uqupi këtu i më. Shko fli gjumë. Në këtu më gjumë. Ma, drullat. Jo që një, keni flet se na. Po, dhe mjërë i kjo. E kur shena i, kur shena ta ju? A të përme anë i kështi vret? Më të rullav, unë a jam që tu. E në me din. Nuk mirët puna me ajgore, o, Igor. Je vëqko. Unë e përsta piskat shafle, a mujë nuk mirët me ajgore. Ku për finë kafaj? Pe të morët e se kim. A? Pe të morët e se kino. Për qa jo dhe? Pe e morët, ja kur e kom. Pro, me pa punu që shkëna punu sonte, kjo i shku në krymë e sashë. Po, nuk i kalon të vërki. Të bo të vërkë mi të avolina. Se të shëdin të shkina punu në adje kur ki flete? Së ty shka po këtë cenë mërti? Jo, po të vejtë edhe. A vëtin, së të drejtovë aty. Jo, po, po drejtovë aty. Nëse ke këtë ty, atër jetë të zho. Jo, jo, veç om po drejtovë aty. Veç po të lënë dikosh në besim, me najtë besim, po nuk punë në që shduhe. A kena punu në adje, s'kena punu. A më bënë për Se qa... Ngrihe me i që... Ti ke bë punën tate. E treta. Kusht ka gju, t'ka gju. Unë jam njën dhe ato persona që... Jam mundu, jese kam punu. Shumë regu. Shumë regu, po nuk është në regu, kur t'len dikush në besim... E di, nuk është fa jo. E shkon, e shuhë është para flamurit, bënd të vërk aty. Dridhë është para flamurit, e hip në tavolin e dridhë është aty. A është në regu, lejo? Jo. Kjo është simboli kombit. Kryet e tyre në qështet në kryet. Oshtë marri, bro, marri është. Për tonë dhe marri. Për gjithë është, për gjithë. Për gjithë është, për gjithë. Për gjithë është. Se si kujtove ti. Si tata në ke kujtë, jo, bro.
Se kom kry temen për... E ke kry. Jo, mërë burë edhe... Kër kry e s'lamuri, unë e kry temen. Jo, e ke kry temen. E di si s'lamuri. Ta jo vërmena. Mu m'han dërgjegja, burë. Mu m'han dërgjegja, burë. I din se ki nesër që kina më konë për prajmë. O, shuj, se asë përdu me një bilet se për prajmë. Qështë kam më bo më për prajmë. S'kam në jasë i hap. Gjysa e prajmë i kam më folë për më. S'kam në jasë i hap asë qëtësimit. Gjysa e prajmë i kam më folë për më. A, unë është aku më folë më bëmë kuqë, ku ku holë. Eka. Ma. I kam thonë, qështë kom pas respekt, hiq më s'kom. Asë një respekt. Po ti asë kanë me në më në. A to asë më në? Në dertë. Kena këta që shmine më në më tyjat. Pa lidhje me bo mental që që këta. A petë, po ti kanë me në më në. Albi ose me në më në gjina. Sko gjina, oj lëndë këtu. Më vlovë jam sko gjina. Te kanë me në më në hajtë. Sko. Kira në dertë. Spërvejti, spëti. Spëti, shka me thënë. Ku qëra ura 8, 9 është. 9 është, 8 e gjysë. Se ti valove që ditë se për martë. Uja, nisi me më dhejnë parkit është. U po me më kryjtë shumë. Dhe që është pak problem se tani... mos o tërhet një letë. Qysh më tërhet? Se kom e guditë sonë të vërtë. Vëtë guditët. A vëdinë? Mas që ju me të hatri. Andem, kur t'i gjumë topit, topit t'i këta jetë. E, u kuj. Qështo është? Ta është i kur që ka topin, e kujna i gjumë topit, topit t'i këta jetë. Veç? Si shohi. U kuj. E bën janin, e bën tjetër, ta dhe kështë bën shumë ma. Ta është për këshyrim nga cilip e bën. Zaz, baba. E kulturumja. Matën e mirë. Ta hongësha kulturën, ta hongësha. Regjia, pëllet që ta larmë krejtë? Kërkush ish me plajtë. Hish, kërkush. Skafaj, valoj. Skuf, aj, nuk kafaj. Qanu, shkurt, shkurt, o shkurt, qo, qo gre. Qo, qanu, qo gre, kush nuk qohet për 50 minuta, veç me gjiro ka me shku. Shkur, qo, qo motra eme, a? A? Pja shini shërë njënës, 50 minuta, kush nuk qohet, gjirë ko me bu. Shkur, qo. Qënë, u kronë qështu qështu përbujnë. Qohet gjësoro, kam dham kujtë për më një vënu, kërkosh ishme flajtë jo. Magi. Qo? Qo, mami? Habe, 50 minuta. 50 minuta, kush nuk qohet del bon gjiro. Dhe e sa t'ja njës punës. Shkurt. Ani. Magi. Qanu, u kohën qështu qështu përbojnë. Qohet gjësoro, kam dham kujtë që më një vënu. Kërkosh ish me flajtë, jo. Magi. Qo? Qo, mami? Habe, 50 minuta. 50 minuta, kush nuk qohet del bon gjiro. Dhe e sa t'ja njës punës. Shkurt. Ani. Magi. Magi. Qo? Habe. A, që t'ka orë po këti, vëllë. Papa. Vesh 50 minuta e kini afat. Kri. Qo?
dhe pat puna jote. Qa në tonë më konë qutë? Tonë më konë qutë, ndasit përnojnë, ndasit përnojnë, ndasit përnojnë, ndasit përnojnë, salonë më konë atje. Në dhomë a ditës. Magi? Qa për motra jeme? Hadë motra. Hadë si e qu shprejt, po s'kom qka me bu. Qështu është urni. Bjen dikush, ja u shërshërin, ja shini shërin tonë edhe tu nga tjeta. E fshin salonin që dhe, që i ki pas punt. Hadhe për 50 minuta më konë në dhomë ditës, kush nuk konë në dhomë ditës e qohet edhe me bo gjero. Deri sa qohet të rrinë dhoma që. Dhomë gjumit s'ka më për sëtë. Dhe sa që njësët plamuri. Ti e mësu me krejt për me muska me tha që mi rrotullu sene. Mi ullat ty kastile dhe ke thënë edhe më ke thënë mu je qusi. Edhe më ke thënë mu je qusi i fjallu. Normale tani normal që të prekem nga ty dhe inke. Nuk tha që e mi rrotullu sene. Normale që të prekem nga ty dhe do inke. Këti ti lepi ti sene në zyrë. Se ti nuk je askush këtu. As ty kërkushi si. Anja, jo po që ta dish mirë. Kërkushi. Unë respektoj punë. Edhe bëj dhe i kisha përveç për zëvëndës vapën, po për t'jo. Kërkushë, asë të si, asë kërës këmë e ko kërkushë. Ju mënyra komunikimi që rësile një me dikëm, mënyra komunikimi që rësile një me dikëm në kafshë, t'i arroj që dikush ka me nejtë aty në punë. Jem suti, mi arrotullu krejt dhe për mu jim. Nuk e dihme këtë jem suti, jem su, pa t'ham, mi arrotullu. Mënyra komunikimi me dikëm shumë e se nuk din me fol. Shqyrë jo që deni, për qëta i li tërpora. Ti kena lënë ty. Tërpora, ajni që po deni. Ani, ama veç di e mënyra jo të komunikimi dhe me thënë. Dhe, reklau ma mu së në mbanë, heq, të mëshdinë, heq. As, as më vynë me të gjithë. Këmë thonë krejt ve, ja barrafsh, mund nuk mundesh. As, as nuk më vynë leta, kupton të. As nuk përpunon të ruja me të barrafsh, ama me të barrafsh. Me tjere, e taj dhe dhe diqysh, e flasën drejt që me bohen, po me ty hiq e hiq. Je që mësu me Albius, me ta borras, po ja hiq, mësu me hiq, ti farë me ka mësu una. Se si kam hiq këtë me ka mësu, se si e ti me më tërgu mu me ka mësu. Je mësu, që shtu me ta borras, që me qku për më të elmun për ju një. Mësu më folë, mësu i kalamajt këto. Unë e ju, po thëm. Jo, hajde ti se ti do ike të fnire. Pa, e thash dhe shumë asu në kërrikën të ashtë pëdën me thonë. E kur e rrëdha unë aty të direkti kishë zë, nuk shkoj dhe të albjesi me punu, e thash dhe, po jeni zju ju kej që e përmonde ca fjallë tjera, normal që do iki me fjetë, së s'mire me ty. Ti më rrëthe, se thash unë. Kushtë ta me ti fëllë që po në stjep shë përgjitë, së në bleti pimi, e i zuj. Ajde, mos më shurë në vesh në bëllë i që. Nuk munesh me bleti pimi. Ti fëllë në me vejti, a ke po që është, së në merë kur gjohë. Nuk munesh me marë kur gjohë, zuj. Ti po, ti nuk munde me marë kur gjohë nga ti, veç, nuk munde me marë vesh kur gjohë nga ti, veç marë vesh tre qeriku në bëllë i që veç e të. Bojo letë punën të atë, veç më sprit në qëllë se diku shkon me fjetë gjumë, se mënyra jo të komunikimit ose shumë vetave këtu më ditë shumë e keqëja. Nuk të dira më mirë me ty në shvedit. Që ta dish? Me që me funksionu mirë, flisni mirë kërët. Kërë mirë. Po. E po kur fol keqin, a fol neve zë ta kanë nervat njëri, dhe që dhe personi tjetër ka nerva, edhe personi tjetër mund qohet keq. Më smet që ti që ti t'jesh prefekt e ti dhe krejt do t'jesh që si pas i hirtate. Në të në baba në baj. Anive, së sëmbi me një hiq, ta kesh për asysh. Se gjithë se cili këtu ka avet e leta. Ska nerva me të gjutë. Ani ta dish. Jesh kërkushi, absolut. As ti nuk je kërkushi. Kërkushi si ti. Hiq kërkushi nuk jas ti. Kru nuk jam kërkushi, as me mu nuk të ecën, hiq. Mes një afrishi i ka mëne. Kërkushi nuk je. Je ti kërkushi, se ti kërkushi. Valla e me që nuk kërkushi dhe ti kërkushi nuk je. Hiq, barra zi krejtë këtë shpe. Kërkushi si jam në sanë, në shpirti, s'kam, po ty s'talja. Barra, barra zi jam së... O, më të dashë nuk biminja. O, më të dashë nuk biminja që shjeti. Veqë më sot ti me komuniku të mamë. Smur masë, ta s'kem drejta. Pësoni ju me komuniku ta mame dhe... Nuk i, shqyrë ju që deni. Hecën me mirë, ju të kena lënë ty pra tjesë veç... Mundohë pak, pakën. Lërmi, tha kem drejt në të... Jo veç ti ke nerva, jo veç ti e pa gjumë, jo veç ti i ke një mirë një dzezët. E një mirë të mirët këto. Shifë të rezin të atë. E që i ka i shko? E di edhe ti o letë shumë e të pronë, e kam majtë se... Shkelësiju në hajtë dhe kam thonë. Se janë gjona me u thonë, po... Mos folë pa lidhja.
Veç me som shtë fjoll, ne që njerët, këmë thonë se ane. Nuk ta leon ti më më shtë fjoll. Ane, nuk fliqa me ty. Se unë jam Albias. Nuk fliqa me ty unë. Jo, po nuk banë më shtu ti fjoll e për asilin. Albiosin më se kraso, hiq me asiloj gjojet, je. Hiq, jem su, ti ka njëse ka të rrur me mund. Hiq, që asë mi menja se që e të thonë. Mu ju. Asë mi menja, o zënjë dashu që e të thonë, veç mjën e komunikimit ta kesh pak më të mirë, që kaq. Ki pak më të mirë mësoj me fol. Qështu kuruqova unë si pudallë nga gjumit të është hajde krise për shkujon të Albiosi, ti që ishen më në regull. A kupton? Po fillove mu u kape me bëgjeset të tuja, që shë ke gjithë. Që të gjithë ti kamën e, shka me bëndasht? Musja plas fajnë dikuj tjetën. Qa me bëndë e tashtë? Ti që je më e regull ta, me që në tjere tjena më budalejnë të. Ju lutë ma bërë mu më sëmë përshimë. Qa me bo? Qa me bo, qa me bo? Rria ty e shikë më në datë, në në zërë për juve, më në komunikimin ta kesh pak nuk mirë. Se asë të nuk ta njëri, komunikimin veqën minoratë. Nuk ta njëri me ma borraf shtimu, se s'pa të shpat angelu me ma borraf shtimu këto. Hajde, nuk të një mirë. Hajde, gjumë të omër. Jo veç krejt shpim fleç në këto në du me ashti, po? Po mërë, ti, po posë të, po na i fleç të, po na i ndreq. Nuk ash as 2 sekunda milosh ato. Po për etë njëmi amor krejt, mi fshim. Si jena na pastru se, raktori ju kene, jena na. Po as kene vaju, ja. Ti pëm poshit vaju. Qëtë flitë, që? I njërën ku e lojnë. O, shkërët masa nga shpërët. Qa kene bo dhe i tash? Qërë në rekur që s'pas këtë bo? Qërë mi mu dhejtë më shku. Qërë një of dhe të se s'pas këtë prit. E shë me bo, ishë kur s'pas mujna ma. Ani këshë përbojra këto veç lavë, bërë një kërë një. Tvërf. Dhe unë sa nuk tash më rëzba. Unë tash dhe në rëzë. Unë tash dhe në rëzë. A një karikës në një amajtë bëllonit. Së përdesh në një. Mosko shalim për tonë. Kush? Kush? Unë. A, i shala javë në ashtë. Qa thejshonë? Në grekë në s'këna flejtë hale për shamë. Vëllohë s'këm që më një bërë. Ju për në hale s'këna flejtë me... Qa këmë e të bërë në që që s'ki flejtë? Ju shkëm e bërë. Qa këmë e bërë? Kështë këtë të fërë me ty të kësha me ditë? Ju për së bërë me të fërë me ty. A këtë të fërë në e kësh me ty? Lëjë të merë, vëzë di. A këtë të fërë në e kësh me ty? Ju kërkësh, përse. E, po qa po kësë? Si beru një vetë gjumën e juvë, na dhe. Po kësh flejti, përse gjumën e juvë, apo të mërën e menaj që që përën e të qa? Që pas të që të rosi. Ti, që akum punu në qëtë qëtë, ti asë qëreku në që ki punu. Na sen, s'këna bërë, na veqina të janë të fije. Re, re. Na sen, s'këna bërë. Me përnu që ato që, thashe dhe maherët, sa pëtë blu në gojë me përnu, du në njërë shpa përna. Si jetë në e kena një bre? Bërë, mos e të pra. Hajde, por zotën qëto. Mos e të pra. Po është dhe sen, kësen aty, i bukë bajato. Po s'ke të fullë, të përshme të jo shqiptarë. A të se kena që i putonë, të përmi. Se në mesë këke mirë. Lenë, kryje... Se kapë me ato, kapë me ato, kapë me ato, kapë me ato, kapë me Nuk janë të të kohë për shumë, vi që keni bo bajat për ty ju të bojnë e me pa titër, dhëtë me nejtë që 2-24 urqë. Edhe thu të sanë s'ke bo. Po s'po ki qare, dy herë ta përmenë, herë a dy s'po kom qare, se po t'ko përguhe. Po ti 24 urqë përmenë, nuk kom përgane. Pa fol kërkosh me ty, kopësh. Pa fol kërkosh me ty. A mo ke mes me flejt kërkosh. Edhe magit që shto rrike që si gjëna. Qa më interese më në mund, një në këmë lënë me vendemi. Unë së rrike këtë të stilë. Unë së rrike këtë të stilë këtë. Për me kryë, e dhe anë, së snajta këtë. Së rrike këtë të stilë këtë.
E kom lonë vend të emi njërin. Bash arditin që përën sigurone. Qa kom fajnë që si ndronë një uve kërkush? Si ndronë. Së më kanë dru kërkush asë mu, po që ta është ti? Mëna 24 orë, që ta është ti më bëzhurëm këtu? Vëq me së thëj për ty, se dhe onë mësë me paskojë, këni posë me bënë këta. Po, ani dhe ty, po ani dhe të problemi mësë me paskojë, të pakëtën u ka dzu, edhe ti s'ki nevoj, po ti s'ki nevoj me na bua presion këtu psikik palidhje. Po, po, kapëm e këto, kapëm e, kapëm e ato, kapëm e ato. Po, s'ko s'lipi kërkush, s'vo li kërkush me të me famën. Kini me pos me rëndo, më s'lipi kërkush me ty, ote, po s'ko m'interesën me rëmë, po ti, ote, ote, ave. Ti n'mojsh më bojtë të fërë mire, ki. Ote, nuk u m'interesën me ty, që ti, ti abden, nuk të shëtë e ke fundi. Oki, asë nuk ju shëtë. Nuk tu më posë, tu më posë punë kërkush me ty. Jo, ti fulli për gjokë, se që këtë kina nevoj për gjokë. O, ti, nuk fulli kërkush me ty. Këtë kina nevoj për gjokë. Po që më interesë më rëmu në fulli për veti, ti fulli për veti. Mu më s'më kapë, kaqë. Unë vishtë kalëzë, vëqë. E, po s'ki nevoj me më kalëzë, vëqë. Ti të pak në nishë. Si për gjëna, ti më s'ma bëmë. Po, unë e përgjena, ty për të bëna përgjena. Po, ti s'pëtina që e ka folë, bre. Një mes, pas ti problemet moja. Seriosisht. Po, jenë kesh. A vjes, që shkë bërë? Njërë. Që, që zamër, që? Që shkë për shëpak e lajtë të një? Që? Jërë. Që? Shrek, që? Mirë në të është të një. Moj, lusë është të, moj. E kvjela vetë në mirë të. Moj. Mirë në të është të është. Ota! Kuku, që shtë kaka që kjo tu, krejtë i lepet që a kene bomëre. Ka të kështë është më lesh një nga bo me të përshë. O, e të iba. E dyta. E dyta që për më thejat. Kua? Po bre. Shumë për në të jure. O ta. E kështë të ingu shumë. Po bre, se krejtë që rëto ka e lepet, krejtë për më luna me hiqë kështë. Ka zërë gjinë se unë e thej gjofira. Publiku i dashur, shkurta Alia ka qëtë mi thy gjokerat. Qa me botashën e? Asë gjumë mëso ka mërë. Së në dri. E kam i super pikpyjtjet ma ove, s'po di a kam në orda jo. Po, o lushkë, bebu, shpresoj që i ardhë, se këtë javë s'ka pasë ditë, ditë hisë heqë, po s'di a kanë shku në i 2-3 orë që s'ko me numëra vjen as vjen. Është përse që e ke marrë vendimin edhe ma ke marrë qikën me veti edhe një arë këtë sonë të dyjat. Se përdu më ju përqafëm, ju puth dyjave se shumë ka marrë mali për juve. Edhe me lene zotit, kër dalë për këtuit tani me janis jetës aty ku e kena lonë, po e kena lonë shumë keqë. E mi janë ishtë një fillim shumë të ri, me shumë senet të mira. Qka u ligë, kushtrem, këshnik? Bol, trash jam, Bob. A do me elshu shpin? S'ko marsyje. A jem su tash aty? Po. Kem një ofertë për ty, Keshnik. O. Kove të fundit ka nisë gogja se dija mungesa e familjes, mungesa botës jashtme. E kem një ofertë për ty qafse e mërzit për me lëshu atë karika ty ku je. Edhe me dalë në barë. Në shofim edhe në e barë. Në shofim edhe në e barë, Letina.
Ti je shkërkosh? Ti. Për në me. Parë zotën. Aje, mirë. Mirë. Ti? Pse po stresovesh? A? Stresovë me shtu, me ti edhin se gjithë stresin e kum pasë. Jo, do shme lënë e nësh. Shumë i mirë, je vazhdo. Për në me. Po. Dhe më vajzë. Na. Që si të burë. Kjo provë javës, në ka pru me menu pak më ndryshe edhe me pa që detyrat e javës kur tipen me qenë ma sërzisht, ma si ashtuar dhe të fundi lojës, shtu që i kemi pru disa vendime, që sa do që t'jen dhimshme për banorët të në tansi apo për se cilin veç e veç, është një shej që këtu ta shëtutje do t'ket regull sepse duhemi me qenë shumë të kujdesshëm deri te finalja. Çka kemi pa në kohët e fundit, banorët cilët nuk po marrin seriozisht, banorët cilët po prishin lojen, banorët cilët janë të prirur që edhe pas vretjeve këshillave nuk dëgjojnë, të marrin vendime për ta edhe të sjellim edhe dënimet. Kështu, sonte do të jenë nominimet, dije që në nominim Zavenzbaba nuk shkon. Drejt për drejt në votim, pa unë nominu, drejt për drejt në votim, shkojnë El Medina edhe Shkurta. Kështu që banorët e tjerë, kur ti nominojnë, nuk kanë të drejtë ta nominojnë Shkurten edhe El Medinën sepse ato janë votim, automatikisht shkojnë për këtë janë votim. Kjo është e para. Dënimi i dytë për shkak, dhe më thonë El Medina dënohet për shkak të mos marrjes pjesë në provë javore, edhe pse ka qenë e dënume është këshillu prej nesh që të vazhdojnë, për shkak se disa herë e ka sjellë punën, prapë që gjatë provës javore me... Me dënu. Me dënu, dënimi dytë për këto dy është që në buxhetin e javës nuk kanë të drejtë me përsi cigare. Pse dy dënime? Sepse buxheti i javës varet prej të gjithëve, edhe nuk kanë dashur me marrë pjesë, edhe banorët e tjerë kanë qenë të varura nga puna e tyre, kanë qenë të varura nga sikur të kishin marrë pjesë edhe këto dyja e shkry, kështu që letë jenë edhe këto të varura t'ju kërkojnë cigare gjatë javës banorëve të tjerë. Do të thotë nuk kanë përqindje në buxhet për cigare as Shkurta, as El Medina. E dyta, Shkurta për shkak se çdo urdhër edhe çdo dënim, edhe pse me dënime të vogla ja kam mundsu disa herë, sepse është shumë e papërgjeshme në vendimet edhe kur i folim, Shkurta deri në finale, nëse zvotohet, kuptohet, deri në finale do të jetë gjithmonë në votim. E nominuar gjithmonë. Për ta marrë seriozisht. Do të thotë në çdo votim Shkurta nuk nominohet, por shkon drejt për drejt në votim. Dojmë e pa një Shkurt më të përgjeshme. Vendimi tjetër është loja e Magit dhe Filloretes, ma nuk ka kuptim si një kandidat.
E kemi pa në detyrat javore që kur të punojnë gjithë, edhe rezultatet e buxhetit mas shpeshti në provat javore janë të magit. Shtu që ta shetutje, Magja dhe Filoreta do t'jenë dy kandidatë. Do të thotë banorët e tjerë të cilë do të nominojnë sonte në dhomën e kuqe, do të marrë nominime edhe prej Magit, edhe prej Filoretës, dhe kanë të drejtë ta nominojnë vetëm Magin ose Filoretën, por është edhe një vendim i fundit. Me motën baba ju dënë, baba ju dënon, baba ju mësën, po baba dhe shpërblen. Vendimi është që prej sonte Magi shkon drejt për drejt në finale. Magi është finalistja e parë e këtij sezoni. Banori i parë i cili bashkangjitet në votim Shkurtës edhe Elmedimnes është Albiosi. Fendit. Banori i dytë, i cili ka marrë më shumë të nominime dhe që shkon në votim këtë javë, dhe i bashkangjitet Albiosit, Shkurtës dhe Elmedinës, është Lorenti. Këta prajën emnat. Përshëndetje, banor, shpresoj të jeni mirë. Jeni shumë të mirë, le të fiton ma i mirë. Ai që meriton me respekt, Eli Kitchen. Ju jeni shumë të mirë. Më thon Eli Kitchen, që kjo qeta. Falënderit shumë. Eli Kitchen, falënderit shumë. Zoti ashtu. Mamo, së është torte. Po për di që o torte, për shumë interesant. Po do, plisi. Plisi edhe shqipuni. Pelojnë atë qështë kërë gjë bobë. Po, po, mëse prejnë e pa orë, antigonë. Vishë dalë kabini. Wow. Qështë pelo? Po se këtë në marë të, ha? Eshti shumë falimderit, shumë. Më falo, Elmedin, për zotin nuk e kam bërë. Në mërë s'ki që ka më kërku folja? Nuk e kam bërë me keqë, vërë se ma ke thënë ashtu, edhe ka mendu se me vërti ishen diku shumë, më ishë mërzit që ne të krejta kena thënë, e thash tani që doli dhe video koma më keqë, edhe ta thash që më se ngutës një kohë, ta kuptën se për këtë, se ti ma ke thënë vetë valajnë. Po ti ishen gjënë ndryshe, se ne flasim. Po dekretve na ke thënë, ti ndoshta ke thënë dhe për shaka, a kuptën? Parfum. A? Parfum. Parfum. E pëse s'ti ki mëllë të këta? Qo në mëra? Qo i me punu? E rungi më posë. Mi të punu. Mi të punu. Mi të punu. Tu, kërdi shka mundë dhe si një abit. Kërdi, sani më... Kërdi, sani më... Kërdi, sani më...
Shë vaqë. Ka. Që t'ja dhe këtë një habit. Shto ashtë? Së në syni. Po. Në pshej një habit që to. Së është e mushme, ma më kështë e mushme. Së duhet në dalu kryt. Po kryt që të, po. Që kjo kryt? Po që to keni bashku keqë. Kur e du dikon të i përdo, kur do këtë dikon shtej për mirë, fa më po do kërë si torte. Si torte, po dhe? Nëse këni zonë, ato është kjo? E ka përmen... Më do këtë Angelë në kuhën, Elvedina, në i përmen. Që edhe këto... Kur e ka përmen Angelë në hatë të shka qërshi ambitor, bla bla bla, tani... Mirë, është zë. Je, gua. Torte këna shtë të dhe. Qërshi, Elvedina. Të duhet më konë zë, tani më po dhe, ku tha shuna, ku kumër. Ej, që është dhe bësh kumër? Ka kanë dhe me të qërë në këtë që u kumër. Që është apën që të du të më musë? Kam i den valet. Lula, fjo. Do një lule e gjelë për të konë. Po, edhe unë e di që ka qërë. Po, nuk e di për të konë. Nuk e di ku janë. Ndallim që atë e në tokë. Që kjo është pa që qatë? A të pak që është? Po dhe edhe këta më. Në një flamastet të të shumë pak që më është Albio Sepil. Edhe këtë ku është në flamastet në hekë të odhe me vëmë e kush. Për ty të shumë. Na bobe kemi aty për imranit flamastet. Kur të hekim të është flamastet imrana. Shto, ka është për ty. Në gjyrë? Po. Si flamastet. Gërshon, ku i keni gërshon? Që e gërshon që aty? Po na të menun për me brisë këtaj dhe. Ku ka? Qenë bërë këtaj? Në morë për këtë. Shto. Në duhet mija me të kërë. Si dima gëmë? Që që do, apë të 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 majtë? Po në mapë të thotë. Vish mi hek, a vedin të? Po së mi hek. Ti dush në kutë e që to. Po, da. Lufshin. Lete ke kafe në këtu, falemdek. Jete ke kafe në këtu, po vetëm e kemë... E kemi filxhan të vogël jetë. Që? E kemi filxhan të vogël, se s'kishtë e këshu, të filxhanat më dhe. Briski në thejve, a qëtër? Ja që atë antigonës? A, ka atër. Së vri, kanë... Në tomë është. Antigonës. A jetë? Që të këshu atë amon që duhet? Aja është me kofet atë që të mrena. Edhe bërni me flamastet. Edhe me flamastet i shtu që me ditë që me ekë. A, dëni me aullon kofet këto a jashtë? Jashtë, emocional në nuk jam kështu të zëzëm. Se, shka ka të mënon? A i matë mas pare? Kum? A i matë, a i matë. A në dhaga? Po, së të di di shka unalë. Unalë? 143, 142. Po, po. Në ashtë ashtë në i pa... Jo, po, ta shë këndru shimin. E, që... Po, shë pa uzë mas në shpëntër ala. Që ata ka njerë u bëfasot ta shka përbohat. Ka erë 4-3, 4-2... Njështë. Êshtë pazë ta që... Së për livret njerë, ta shë unë, ta shë... Pëse së përhup ta shë u bëni... Êshtë ndru shimi ta shë. Bob, për hajnë në gjëtori, i të vizionin, inshallah, suksese. Anim dhe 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 edhe ti më le mu me pyjt 20 sekunda, po se du në onë për ty me prejk edhe herë pullën e mikrofonit, me thonë që është kur të fillë. Të kumë paralemru që këmë e të gjithë që kjo? A di kur të kumë paralemru? Kokarona. Sa që të kumë thonë dhe shka nuk ingu me njëherë të kumë shtimi i bodet? Kokarona? Dënime. Nuk ka provaj e vore, shkur. Ti nuk e ki lezu asë në histori që e kemë botë lojnave me lezu histori. Që t'jamë në plastikë. Ti sahar që ju qojnë pe gjumit të qojnë e fumit. Ty toj mas shumë t'i dhe zë mikrofonin në spëshprejt. Në shumë sendet të tjerët e cilat janë regullat e emisionit shkurt. Nuk ta kominat. Po se sy t'jam veçnanë, se tjerët edhe ma shumë se unë për shpiritën, veç se si këqërni. E pëse e nësi vetëm te? Në zdi. Pre kurje te vetëm të nësi? Nuk e di të qëtë të regjinat. Ja, unë, jo. Yes!
A, po kisë. E zeti. Ka. Qa to që e ka po? Kushtrimi e zonë, baba. Burk, burk, burk. Hajde. Një duar të kisë. Kënde, i shola, i mandat. E, ta shtë i kështë. Doni, cilën doni. Na, ti bërdojnë për këto.